أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta, siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot ynë, Ty të lutemi, o Allah, na fal edhe na mëshiro, Ti je më i madhi falës, Ti je mëshiruesi. O Zot, Ty të lutemi, na fal mirësi dhe begati, Ti je dhuruesi i mirësive dhe begative. O Zot ynë, Ty të lutemi, na orienton në rrugën e drejtë dhe për tek më e mira. Në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. Atë që Ti e orientove, kush mund ta devijojë nga orientimi yt? E atë që Ti, o Zot, e le, e që zgjodhi humbjen për vetveten e Ti dhe rrugë tjetër përveç rrugës tënde, kush mund ta sjellin rrugë të mbarë përveç udhëzimit tënd, o Allah? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ndaj dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin as kush tjetër përveç Ti, krijuesi i universit, është ai i cili solli në ekzistencë gjithçka. Zoti që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhelle xhelalu, askush tjetër veç Ti, nuk ka të ngjashëm dhe të barabartë me të. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhelle xhelaluhu. Gjemati ndëruar, filloj historia e njerëzimit me emanetin. Filloj historia e njerëzimit me emanetin, si që përmendi Allahu Gjelleshanu në Kuranin famlar: inna aradun el emanete ale semawati wal ardi wal gjibali, fa ebejna i ahmilneha wa eshfaqne minha wa hameleha el insan, innehu kana dhalumen gjehula. Me të vërtet ne ja parashtruam dhe ja paraqitëm peshën e emanetit që ta mbajnë malet, qejt, toka, por sa të refuzuan dhe nuk e mbajtën emanetin, dërsa njeriu doli për para tyre dhe tha që do të mbaj unë emanetin e mori për siper. Me të vërtet njeriu e ishte i padrejt ndaj vetvetes ti dhe i padishëm për atë që po merrte për siper. E kur flasim për emanetin, nën kuptohet me emanetin gjithçka që ka të bëjë me korrektesën, me besën, që ka të bëjë me besimin, që ka të bëjë pra me amanetin, si që themi edhe ne, por se i pari amanet të cilin neve e theksojmë dhe cilin e përmendja Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlart, është amanetin dhe Allahu Gjeleshanu. Kush është amanetin dhe Allahu Gjelaluhu? Amanetin dhe Allahut është ajo për cilën ne në botën e shpirtrave i kemi dhënë besën të madhit Zot, si që përmendin Kuranin famlart, ditën që Allahu Gjeleshanu hun zori nga pasarësit e Ademit a.s. ka qenë edhe shpirti im, edhe shpirti ytë, shpirti i gjithkujt. Dhe në atë moment kur ishin të gjithë prezent pasarësit e Ademit a.s. botën e shpirtrave, i thot Allahu Gjelaluhu: elestu bi rabbi bikum, a nuk jam unë Zoti juaj? Kalu bela, ato thanë: po Zot, dëshmuam dhe ne vërtetojmë dhe besojmë me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër këtë gjë.
dhe me sigurin më të madhe, ndërsa e njët e Allahu Gjeleshanu ishin dëshmitarët dhe than, shahidna në të kulu jomen kiameti inna kunna anha dhe gafilin. Ndërsa e njët e Allahu Gjeleshanu hu dëshmuan dhe than, ne jemi dëshmitarë se në ditën që do dini para Zotit, basit kaloni jetën e kësaj dynjaje, më stoni që ne nuk dinim gjë dhe ishim të hutuar, nuk ishim informacion. E po të shikosh edhe në shpirtin, edhe në zemrën, edhe në natyren e njeriut, Allahu Gjeleshanu ka rënjos besimin, jo ateizmin edhe mos besimin. Nuk do të gjesht njeri që ta lesh që të rritet i vetëm jashtë ndikimeve dhe ideologjive, vetëm se po ta lesh pra të vetëm ashtu pa ndikime, do të orientohet për tek besimi, tek Allahu Gjeleshanu, tek një Zot i plot fuqishëm i cili krijoi dhe rregulloi dhe solli në ekzistencë gjithçka. Ai është i vetmi që meriton adhurimin. Ky është amaneti i parë. Kjo është besa e parë pra që ne ja kemi dhënë Allahu Gjeleshanu që pa ardha koma në këtë dynja, pa ardha koma në këtë jetë. E këtë besë duhet ta marrim fort gjatë gjithë jetës tonë për ato gjëra që ne i kërkon neve Allahu Gjeleshanu. E para fare është ta adhurojmë atë të vetëm si ka mundësi pra që Allahu Gjeleshanu krijon, që Allahu Gjeleshanu furnizon, që Allahu Gjeleshanu të falë të mirat edhe begatit, e pastaj njeriu shkon edhe i falenderon ose është mirënjohës dikujt tjetër përveç Allahu Gjeleshanu, dhe më keq akoma adhuron dikujt tjetër përveç Allahu Gjeleshanu. O njerëz, ato që adhuroni ju përveç Allahu Gjeleshanu janë ibadun e mthalukum, janë krijesa si që jeni edhe ju. Ato që adhuron gjithë shka që farë doloj qoft ajo, qoft njeri, qoft angel, qoft gjin, qoft send, qoft objekt, qoft që farë doloj gjëje qoft ajo, ajo është krijes. Gjithë janë krijesa, ndërsa krijusi është i vetmi Allahu Gjeleshanu, e krijesat nuk e meritojnë adhurimin, vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu e meriton adhurimin. Prandaj Allahu Gjeleshanu ne na porositin Kuranin famlar dhe na tha, ja juha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që jeni besimtar dhe që doni pra që të hyni në rrethin e besimit, që besoni Allahun, që besoni gjithçka që vjen prej Allahut, që besoni ditën që do të dilni para Allahut, friksojuni Zotit, jini të rregullt edhe korrekt me Zotin dhe mos t'ju gjej vdekja në momentin që do t'ju vi që ju a ka shkruajti madhi Zot, vetëm se duke qenë musliman, pra vetëm se duke qenë besimtar të nënshtruar ndaj Allahut Xhaleshanuhu, duke adhuru pra vetëm Allahun Xhaleshanu dhe askën tjetër përveç ti. Ja e juhe ledhina amenu, la të khunu Allahe wa Rasule wa të khunu emanati kumu entum ta alemun. O ju që keni besuar që besoni Allahun, nuk i ka hije pra kur, pra ndaj Zoti juve ju tërheq vërejtjen dhe ju thot, mos mashtroni dhe mos tradhoni Allahun, mos tradhoni dërguarin e ti, mos tradhoni emanetet e juja ndërkohë që juve e bëni me dashje dhe me vullnetin tuj, se nëse ndodh pa dashje, kjo mund të ketë justifikim dhe ka justifikim tek Allahu Gjeleshanu, por se që ta bësh me dashje dhe me vedijet plot, kjo është nga gjërat që Zoti e ka ndaluar dhe urren tërsisht. Allahu Gjelle Gjelaluhu, madje na ka njoftuar profeti joni dashur, se në kohën e fundit, kur dhe vi koha e fundit pra që tjetë afër ditës gjykimit, afër ditës kiametit që do të ndodhi dhe shkatrimi madhë, një nga shenjat e prishjes njeriut është edhe humbja e amanetit. është edhe humbja e amanetit. Zorë se do të gjesh njeri që do të mbaj amanetin edhe që ti besosh diçka. Zorë se do të gjesh njeri që tjetë korekt pra dhe kore merë diçka për si për ta marri me amanet plot dhe ta marri atë me përkushtim plot si që është e dikuj tjetër ashtu si kur tishte edhe vetja. Për atë cilën i ngarkohet pra ta bëj me përpikmëri ashtu siç duhet. Erdhi një burr tek profeti alayhi salatu vesselam dhe i thot: "Ja Resul Allah, meta taqumu sa?" O i dërguari i Allahut, kur do të bëhet dita e gjykimit, dita e fundit që do të mbyllet pra e xhelja, do të mbyllet afati i kësaj dynjaje dhe do të largohen të gjithë pra dhe do të ketë pastaj vetëm botë tjetër dhe s'ka më dynja. I thot profeti alayhi salatu wassalam, idha duyat al amanatu fantadhir as sa'a. Kur të shohësh që ka humbur amaneti, që zor se gjë ose nuk ka fare njerëj që të marrë amanet, pritet ditën e gjykimit se është shumë afër.
pritet ditën e shkatrimit që është shumë afër. I thotë wa kejfe idaatuha, e si mund tjetër i dërguar i Allahut u humbja amanetit. Dhe profeti alayhi salatu selam i tregoi një nga format e cila është pothuajse më e përhapura. Idha wusid al amru li ghairi ahlihi fantadhir sa. Kur ti lehet në dorë diçka dikujt që se meriton, edhe nuk e ka me hak, nuk e ka me meritokracia, të here dije se ka ardita e gjykimit, aty pritet ditën e gjykimit. Aty pritet kiameti, në shbo kiameti. Nuk ka më kohë, shumë pranë kiameti pastaj. Nëse e shef tjetrin që është i paaft për diçka pra, dhe e ka marrë për sipër dhe nuk do me ditë fare, dhe se ça kokën fare se bëhet apo nuk bëhet ajo që ka marrë për sipër, mjaft që ka marrë gjë për sipër, madje mundet që të krenohet me atë që ka marrë për sipër dhe nuk i qëndron korrekt asaj, atëherë thot pritet ditën e gjykimit ose pritet ditën e kiametit, pra ditën e shkatrimit. Enesi radiallahu anhu dhe shumë sahabë të tjerë, Zoti qoftë i kënaqur me ta, transmetojnë se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: ma khatabana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam illa qal. Të gjithë të tregojnë edhe thonë, sa herë që mbante hutbe, mbante ligjërat profeti alayhi salatu wassalam, ne thotë gjithmonë na përkujton të rëndësinë e amanetit. Dhe na thoshte ne se duhet që të jemi të kujdesshëm ndaj amanetit dhe të jemi të korrekt me tjerët, korrekt me Allahun, korrekt me njerëzit, korrekt me ata cilët i ke pranë, korrekt me ata që i ke largë, me cilin ndoj që ke të bësh, duhet jesh shumë korrekt. Dhe në përputhje me këtë profeti alayhi salatu wassalam sa bukur e ka thënë që mos mendoj dikush se kjo nuk ka lidhje me besimin dhe me islamin, por sa ajo shumë ngushtë është e lidhur. Madje janë të dyja dhe shkojnë në përpjestim të drejtë. Sa më shumë besim edhe islam, aq më shumë amanet. E sa më pak besim edhe islam, aq më pak edhe amanet Zoti na ruaj, ose sa më pak amanet, aq më pak besim edhe islam. Thot profeti alayhi salatu wassalam duke i porosit sahabët çdo herë: la iman limen la emanet leh. Nuk ka besim ai që s'ka amanet. Nuk ka besim në zemër ai që s'ka amanet. Wala din limen la ahde leh. Dhe nuk ka fe ai i cili nuk ka besë. Kjo nuk është thënia ime, kjo është thënia Resulullahit e profetit alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, thot: rënja dëshmor për Allahun Xheleshanu, me dhënë shpirtin për Allahun Xhelle Xhelalu, në momentet pra që jepet shpirti për Zotin, e që ka një vlerë shumë të madhe, derisa falen të gjitha mëkatet, i falen njeriu të gjitha mëkatet, çka mund këtë bën jetë përveç një mëkati? Thot Abdullah ibn Mesudi: përveç një mëkati. Ky është prishja e amanetit, ose mos çuarja në vend e amanetit atyre gjërave që ke marrë përsipër. Për këtë do të të pyesë Allahu Xheleshanu, çfarë do lloj vepre me bë? Nuk ka gjë pra derisa ta çosh amanetin në vend, atë që merr përsipër. Ndërsa thot në thënien e tij duke vazhdu, në ditën e gjykimit thot, do t'i bëhet robit thot, në ditën e gjykimit do t'i thuhet: merre amanetin tatë dhe çoën në vend, atë që lën dynja. E do t'i bëhet amaneti sikur është në fund zjarrit të xhehenemit. Në fund të zjarrit të xhehenemit e do zbrezi thot aty në fund me gjithë sikletet edhe tmerret, derisa ta mori si gjë e rëndë, me ngjit deri i lart pra me e çu në venin e vet, i përfytyrohet dhe i hap Allahu Xheleshanu pamjen, derisa vjen afër sa me e çu amanetin në vend, e do t'i rëshkasi prej durrës, do t'i bë prap në fund xhehenemit. E do ta mori prapë, do ta ngjisi kur nuk ka për ta çu në vend, pra ky do të jetë dënimi për ata të cilët e prishin amanetin. Vllai im, dikush që të besot diçka, dikush që të le amanet diçka, si mundesh me hëngër mbes, si mundesh me athy besën? A ka mundësi ti jesh korrekt edhe thush nuk e marr dot përsipër? A ka mundësi ti jesh korrekt edhe thush nuk e bëj dot? Është më e ndershme, është më e mirë, është më e fitshme të ruan besimin ta, të ruan fen tatë, jenë rregull me Allahun, rregull me njerëzit, sesa të marrësh diçka përsipër e pastaj të ngelësh borxh ke Allahu, borxh ke njerëzit, e borxh ke vetja jote, e ke familja jote, edhe në fund fare deli turpruar, edhe del pa besim, pa iman, Zoti na ruaj. Secili duhet të ketë amanet në punën që bën dhe në punën që i kërkohet që e merr përsipër. Sa bukur feja jone shpjegon se këtu midis nesh se cili ka profesionin e vetë dhe ka punën e vetë, dhe çdo profesion ka amanetin e vetë. Gazetari ka amanetin e vetë. Neve sot shohim gazetarët që si e si të bëhet titulli bombastik,
i fusin lloj-lloj shpifjesh edhe lloj-lloj sajezash, si e si të ketë tërheqje dhe të ketë klikime dhe të ketë shikime gazeta ose titulli dhe të bëhet lajm. Nuk ka problem se kujt i hyn hak, nuk ka problem se çin cënon, nuk ka problem se çin vret, nuk ka problem se shumë familje për shembull mund t'i dëmtosh ose shumë zemra mund t'i shkatrosh familje tëra, nuk ka problem, mjaft që të bëhet lajm edhe quhet sukses edhe janë të paprekshëm se është bota medias edhe janë gazetarët, le të shpifin edhe le të shpifin, nuk ka problem, nuk merresh dot me to. Do të shohësh që ka mjek, ai që është mjek musliman ka amanet, nuk kanë amanet në punën e tyre. A ka mundësi të kemi amanet neve si besimtarë dhe si musliman? Do të shohësh që ka avokat, do të shohësh që ka prokuror, do të shohësh që ka pra nga të gjitha fushat. E profeti alayhi salatu selam thot për atë cilin është tregtari i sinqert që ka amanet në tregtinë e tij, i dërguar i Allahut. Feja jon i ka rregulluar shumë bukur marrëdhëniet ndërnjerëzore. E i madhi Zoti i cili e krijoi jetën, ai e di më së miri se çka kemi nevojë neve që të jetojmë jetë të bukur dhe jetë lumtur dhe jetë të paqshme dhe të harmonishme. E njeriu e bën shkatrimin vetë në tokë, edhe njeriu i shkatron vetë raportet me zullumet e veta, me padrejtësitë e veta, me mëkatet e veta. Neve vetë jemi ato që e prishim harmoninë, neve vetë jemi ato që e prishim bukurinë që na ka falë Allahu Xheleshanu dhe mirësinë që na ka falë i Madhi Zot. Wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha. Mos shkatronin sipërfaqen e tokës masi Allahu Xheleshanu ju ka lënë juve në harmoninë, bukurinë, qetësi edhe në siguri. Pse bëheni shkatrimtar mbi sipërfaqen e tokës? E siç është amaneti, janë edhe shumë gjëra të tjera pra që ne i përmendim në hutbet edhe mësimet tona, të cilat neve na rregullojnë jetën tonë, jetë mirë në këtë dynja dhe ditën që ndahesh nga kjo botë. Unë ta jap me garancinë se i përmbahesh tyre fjalëve që thot Allahu Xheleshanu, ke për dal faqe bardh, ka për të pa Allahu Xheleshanu në xhenetet e begata në përjetësi. E siç po flasim sot, ne do takohemi prapë në ditë që do dalim para Allahut Xhelel Xhelaluhu. A ka mundësi të japim besën Allahut Xheleshanu të jemi të rregullt me të? Me sa të kemi mundësi? A ka mundësi të japim besën Allahut Xheleshanu të jemi në rregull me njerëzit me sa ka mundësi? Mos e shkel drejtën e tjetrit, mos e ha hakun e tjetrit, mos i bin qafë tjetrit, mos i hyn hak tjetrit. Gjaku i tjetrit, pasuria e tjetrit, nderi i tjetrit janë ndalume dhe janë shenjta në Kur'anin famlar dhe në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Bëj kujdes vllajim, bëj kujdes mos shkel në gjëra të cilat Zoti i konsideroi të shenjta, sepse do të ngarkosh veten me zullume dhe me mëkat, pastaj Zoti na ruaj. Sa bukur foli profeti alayhi salatu wassalam për tregtarin e sinqert nga Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të. Thot profeti alayhi salatu wassalam: O ju biznesmen musliman, o ju tregtar musliman, ju nderoft Allahu, ju nderoft Allahu Xheleshanu hu, edhe ju bëf Zotit sinqert edhe me amanet. Et tajiru saduk, et tajiru sadukul emin ma an nëbijin wa siddiqin wa shuheda. Në hadith të vërtet thot, tregtari i sinqert, besnik dhe me amanet do tjetë në ditën e gjykimit me profetët, me të sinqertit, me njerëzit e sinqert që janë njerëzit e afërt Allahu Xheleshanu dhe me shahidët që e kanë dhënë shpirtin për Allahun Xhelel Xhelalu. Sa bukur e ka tregu feja jon. Aty ku luhet leku, prishen zemrat, prishen shpirtrat. Aty ku ndrohen paret, aty fillojnë pra dhe hy edhe shejtani, hy djalli mallkum. E profeti alayhi salatu wassalam neve na thot: "Kini kujdes në marrëdhëniet ndërnjerëzore, tregoni korrektisht. Kujtoni Allahun Xheleshanu, kujtoni ditën e gjykimit, mos i hyni në hak njerëzve. Ajo që mund të të joshi për momentin, dije se nuk ke për t'ia pa hajrin asaj në këtë dynjë dhe as ditën që do dalësh para Allahut Xheleshanu dhe thush: O Zot, sikur ti kisha lënë të gjitha këto, kthehem edhe herë ti parë. Pastaj nuk kam më kohë me riparu. Ja ku jemi këtu vllajim." Mundohu të riparosh sa të kesh mundësi dhe mundohu të tregosh korrekt sa të kesh mundësi ka për të të pa Allahu Xheleshanu. Ndërsa në një hadith tjetër thot profeti alayhi salatu wassalam, për ata cilët janë ortak në një punë ose në një biznes ose çfarëdo lloj fushë tjetër, dy ortak, thot profeti alayhi salatu wassalam, ka thënë Allahu Xheleshanu hadith kutsi: Un jam i treti i dy ortakëve. Un jam i treti i dy ortakëve me bekimin tim, me mirësinë time, me begatin time, me mëshirën time. E nëse thot fillon hilja dhe mashtrimi midis tyre, unë tërhiqem edhe i leja ato të dy. Rini të dy, s'ka problem, s'ka nevoj për mirësinë e Allahut, ka nevoj për mashtrimin, vazhdo me intrigën,
vazhdo me prishjen e amanetit, i dhe fjalën, prish kontratën, prish marveshjen, s'ka problem, nuk ke nevoj për Allahun. Po si s'ke nevoj për Allahun Gjelle Gjelalu? Kush është ai që s'ka nevoj për Allahun, për bekimin e Allahut edhe për mirësinë e Allahut Gjelle Gjelalu? E po në qofë se do Allahun Gjelle Shanu me vetë, atëherë tregohu korrekt me ortakun tatë, tregohu korrekt me bashkëpuntorin tatë, tregohu korrekt me atë cilin pra jetë duke punu, se ka për të të pa Allahut Gjelle Shanu me mirësi edhe me begati, e ka thënë profeti Alej Salatu Selam. Ndërsa në hadithin tjetër thotë, el bejani bil khijarë, ma lem jeftërika, thot profeti alayhi salatu selam, ma lem jeftërika, thot profeti alayhi salatu selam, dy veta, shitësi dhe blersi, e kanë ndorë vetë deri sa nuk janë nda nga njëni tjetri, deri sa s'kan hik, se kanë maru punë e trekti, se kanë ndorë vetë. Nëse thot Allahu Gjeleshanu, pra nëse thot profeti alayhi salatu selam, ato tregojnë sinqertë dhe janë transparent dhe të qartë, nuk më qefin të meta, nuk më qefin pra hile, atëherë thot buri ke lehuma fi bej ihma, ka për të dhënë Allahu Gjeleshanu bereqet në këtë tregti. Wa in ketema wa kedheba muhiqat bereketu bej ihma, e nëse do të ketë fshehje, e nëse do të ketë hile, e nëse do të ketë gënjeshtra dhe mashtrime, fshihet bereqeti asaj tregtie. Mos të të rej vetëm i dore momentit, more i këst apo i dorët momentit edhe ja udhe të i kalove, mos të trej ngushtica momentit, i gjo mos haro vla ime dhe motra ime, qa është rizk për ty prej Allahu Gjeleshanu, qa është pjesa jote, nuk ka për ta hongër kush, nuk ka për ta morë kush, se e ka nda tjetër kush Allahu Gjeleshanu, që në ditën që ke qenë barku në nënës, të është nda rizku, të është nda pjesa jote. Ua inë nefsen lën të mut, hatta të stëufi rizkaha, e thot profeti alayhi salatu wasalam, askush nuk ka për të ardhur xheli pra fati i ndrimit të jetës, pra me dhën shpirt, derisa ta mbarojë ta konsumoj komplet riskun e vet, pra atë që ka pra për kismet, siç i themi ne pra në gjuhën ton, atë që ka për pjesën e vet, furnizimin e vet, ja ka ndalë Allahu Xheleshanu. Ore të mblidhen gjithë dynjaja, ore nga i pari deri te i fundit, nga më i madhi te më i vogli, të gjithë, nga më i fortë te më i dobti, të gjithë i kesh kundra me ta marr hakun tatë dhe pjesën tatë. Qofse ta ka ndalë Allahu Xheleshanu, nuk ndodh kurr me ta marr njerëj. Prandaj vllajim, mundohu ta kërkosh riskun e Allahut Xheleshanu në formën më të mirë dhe më dinjitoze. Mos u bë lapanjos, mos u bë i marrum, mos i prish pra dinjitetin edhe fisnikrin, se ajo do të t'japi turpin këtë dynja, do të t'japi të këqijat këtë dynja, ke për të jetuar me sherrë, me probleme me njerëzit, e para Allahut Xheleshanu akoma probleme më të mëdha, Zoti na ruaj. E lutem të madhin Zot Allahun Xheleshanu që të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na falë dhe na mëshiro. O Allahu ynë, ti që dëgjon dhe shikon gjithçka, ti që i përgjigjesh lutjeve, ti je pranuesi i pendimit dhe je falësi më i madh. Ti je mëshiruesi, o Allah. Ty të lutemi, o Zot, që të na falësh mëkatet dhe gabimet tona. O Zot i ynë, ty drejtohemi me përgjerimin edhe me përulsinë e zemrës dhe shpirtit. Me mëkatin tonë, o Zot, kur nuk kemi menduar me të sfidu ty dhe fuqinë tënde, por se dobësia jonë dhe nxitja dhe shtytja e nefsit dhe shejtanit, prandaj o Zot, mëshiroje dobësinë tonë. O Allah, ty të lutemi, o Zot, ndriçoj mendjet tona, shpirtrat tanë. O Allah, shpresën e kemi tek ti, tek dashuria për ty, tek dashuria për njerëzit që ti i don dhe të dashuria për veprat e mira, o Zot, që të kënaqin ty. Prandaj na bëj ne, o Zot, prej veprë mirëve. O Allahu ynë, o Zot i plot fuqishëm, largo midis nesh dhe midis mëkatit, siç largove lindjen nga Perëndimi. O Zot, fjalën tënde të mrekullueshme që ja shpallë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, bëje gjelbrim, bëje lulzim, bëje pranverë për shpirtrat tanë, o Allah, na oriento me frymën e Kur'anit, pra me frymën e fjalëve tuja, me orientimin e fjalëve tuja. Ti je udhëzuesi dhe orientuesi, Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na falne, fali prindit tanë,
fali bashortet dhe bashortet tan. O Zot, fali dhe udhëzoj fëmijët tan. O Allah, ty të lutemi, o Zot, dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Ti je më i madhi falës, ti je më shiruesi. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanhani al fahshai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.